Buxheti merr dhe votat e Lëvizjes Socialiste për Integrim, si shprehje e mbështetjes për një menaxhim më efikas dhe njëkohësisht edhe për një konsolidim fiskal të financave shqiptare. Është kjo deklarata e kryetarit të grupit parlamentar të Lëvizjes Socialiste për Integrim, Petrit Vasili, i cili sqaron se pas kartonit jeshil, është koha e reflektimit përsa i përket strukturës së shpërndarjes në grantet e pushtetit vendor. Është i natyrshëm dhe i domosdoshëm të ketë një reflektim që lidhet me prodhimin vendas shqiptar, ku rritja e aksizës birrës është një moment i cili duhet të ketë reflektim, pasi diskriminimi i prodhimit vendas është një politikë e gabuar dhe që jo vetëm që nuk ndihmon kërkën, por është e pakuptueshme për të gjithë. Një shqetësim tjetër i kësaj force politike do të ishte konsiderimi brenda hapësirave të arsyeshme i shqetësimeve që kanë profesionet e rregulluara, lidhur me sigurimet që ata janë të detyruar të paguajnë. Edhe këtu hapësirat për një kompromis, për një zgjidhje më të arsyeshme ekzistojnë. Janë për të marrë në konsiderat çështje që lidhen me disa shproporcione dhe zbalancime në mënyrën dhe formën e edhe shpërndarjen e financimit në infrastrukturën rrugore dhe më konkretisht në raportet midis buxhetimit të Ministrisë së Transporteve dhe buxhetimit të Fondit Shqiptar të Zhvillimit, ku ka dizekuilibra dhe zbalancime të cilat janë dhe të paqarta dhe të patmotivuara dhe në disa raste edhe fort të arsyeshme. Për Lëvizjen Socialiste për Integrim, reflektimet e nevojshme ka dhe për masën e shpenzimeve të qeverisë, ku një ridimensionim dhe një rishpërndarje do të ishte një reflektim i dobishëm dhe i prekshëm për disa sektorë të tjerë të qeverisë. A e lap 1% minimalisht